shtatori i regresit. Kështu e quan Alianca Sindikale Arsimit në Shkodër fillimin e këtij viti shkollor për shkak të disa shkeljeve ligjore. Ky shtatori i shkollës shqiptare meriton të quhet shtatori i regresit. Po deklarojmë para jush disa nga këto konstatime. Të gjithë prindërit dhe nxënësit po përballen këto ditë me modelin e ri të shpërndarjes me tekste shkollore. Për më shumë flasin rradhat e gjata, ndarja aty në disa libari, mungesa e titujve të teksteve, mosnjohja e modelit që kërkohet, për të mos folur pastaj për mungesën në këto tekste si të niveli shkencor, metodik dhe estetik. Një pjesë e konsiderueshme e mësuesve në këtë fillim viti shkollor do të përballen me cenimin e pagës dhe në ditën e vejim edhe të vendit punës, si efekt i pagës sipas ngarkesës mësimore. Faji vetëm i këtyre të fundit është sepse detyrimet arsimore dhe detyrimet e shkollave për plusuar orekset politike kanë punësuar pa kriter mësuesa mirë nevojat e normësimore, duke synuar kështu ato mësuesa që janë në sistem. Sindikalistët i kërkojnë KLSH-s të hetojnë drejtorinë rajonale të Shkodrës sepse nuk ka zbatuar urdhrin për pjesëmarrjen e sindikatës në lëvizjet paralele. Është ullëzim i vetë Ministrisë Arsimit në numër 38, i cili detyron darët të ftojnë për monitorimin e procesit të lëvizjes paralele dhe emërimeve të reja si drejtuesit e sindikatës së arsimit gjatë këtij procesi. Në delirin e tyre të marrëzisë dhe të ndikuar edhe nga faktorët e tjerë, ata nuk kanë ftuar dhe as konsultuar me sindikatat e arsimit gjatë procesit të fundit. Për këtë kërkojmë publikisht kontrollin lartë shtetit dhe organeve ligjzbatuese të monitorojnë këtë proces. Nëse Darë Shkodër dhe Ministria e Arsimit nuk tërhiqen nga këto nisma antiligjore, atëherë sindikata do shkojë deri në grevurie në mbrojtje të mësuesve. Bazuar në të detat që na jepen nga gjithë këto paligjshmëri dhe shkelje flagrante dhe nga deta jonë për dinjitet, ne do të operojmë me gjithë instrumentet sindikaliste, duke filluar nga bashkëbisedimi e deri në procesin e grevës. Jemi në detën tonë, ndaj asgjë nuk na ndalon. Në fund, Pera i uroi mësuesit dhe nxënësit për fillimin e vitit të ri shkollor me 13 shtator.